Lë së të më ka prolonguar Kongresin e llogaridhënies të partisë, i cili duhej të analizonte arsyet e humbjes në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. Zyrtarisht organizatat komunale të LSDM-s kërkuan kohë për të shqyrtuar raportin e gjerë për zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale. Deputetja e LSDM-s Tanja Lukarevska tha se Kongresi është shtyr për shkak të nevojës që raporti i gjerë të analizohet dhe të debatohet brenda organizatave komunale. Dhe se pas përfundimit të gjithë procesit Kongresi do të vazhdoj. Kjo po ndodh pikërisht 3 javë para zgjedhjes së kryetarit dhe kryesisë së re të partisë, pasi të gjithë dorëzuan ndërhiqjen pas rezultatit katastrofik të zgjedhjeve. Kandidaturat për kryetar partie kanë paraqitur ish-ministri i shëndetësisë Venko Filipçe, ish-ministrja e mbrojtjes Slavjanka Petrovska, drejtori i zonave industriale zhvillimore teknologjike Jovan Despotovski dhe zëvendësministri aktual për shoqëri informatike dhe administrat në qeverinë teknike Aleksandar Bajdevski. Partia që ishte në pushtet për gati 7 vitet e fundit, pësoi një disfat në zgjedhje dhe fitoi vetëm 18 mandate parlamentare.